Studiusi dhe historiani Uran Butka underua të premte në datës 13 tetor me dy tituj të rëndësishëm që i përkasin kontributit që a i ka dhe në fushën e studimeve historike në shërbim të paqes dhe shkencës. Butka ja dedikon këto vlerësime të gjitha atyre që japin shërbim në vedisimin e shoqëris në fushat të ndryshme të studimeve shkencore dhe umane. Njëri si misionari paqes me urdhin shenjtoria nën Tereza dhe tjetëri doktor honoris causa i kolegjit të Universitetit Amerikan të Floridës. Unë, natyrisht, është puna ime, e cila inkurajuar dhe prej këtyre dy çmimeve, do të vazhdoj derisa të kem fuqi në shërbim të shkencës, artit, kulturës dhe paqes sociale. Uran Butka është një prej historianëve më kontroversal shqiptar përsa i përket paraqitjes së dokumenteve faktologjike të historisë në zhvillimet që kanë ndodhur gjatë shekullit të fundit.